Përshëndetje, mirë se vini mi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë në këtë edicion informativ ku ndër të tjera do të ndiqni. Vrasja e Gentian Bejtjas identifikohet një nga ekzekutorët, shpallet në kërkim ndërkombëtar 41 vjeçari nga Vlora. Konkurrencë mes agjensive funerale triton njërës prej tyre në Shkodër, vetëm dëme materiale, nisin hetimet. Përfitoi miliona lek nga buxheti i shtetit pas mocionit Partisë Demokratike për mandatin e Vullnet Senajt mblidhet në 4 shtator, Këshilli për mandatet. Dashamir Shehi kundër paktit PS-PD pa ditë në kushtetuese kodin zgjedhor, kandidatët për deputet do të vendosin qytetarët. Rama mbled në një shtator qeverinë dhe drejtuesit e institucioneve në Dajt, analize punës dhe objektivat për para zgjedhjeve. Leju aktivitet kriminal në aplikacion ngrihet akuza ndaj drejtuesit rus të Telegram, detyrohet të ikë nga Franca. Ushtria izraelite vret 5 militantë në Gaza, përfshirë një komandant të Gjihadit Islamik, po planifikon të sulme të reja. Mirë, shëndani më gjërësish, zhvillimet kryesore të ditës. Flodian Plaku, 21 vjeç nga Vlora, është shpallur në kërkim ndërkombëtar nga policia si një nga autorët e dyshuar të vrasjes së Gentian Bejtjas në fshatin Larushk të Fushkrujës në mars të këtij viti. 21 vjeçari njihet edhe si pjesëtar i grupeve kriminale që veprojnë në Vlorë. Florian Plaku po ashtu përdorte edhe mbiemrat Seriani dhe Mamo. Kur kanë kaluar më shumë se 5 muaj nga ekzekutimi i Gentian Bejtjas në oborrin e vilës së tij në fshatin Larushk të Fushkrujës, policia ka identifikuar një nga autorët e krimit. Mësohet se bëhet fjalë për Flodian Plakun nga Vlora, i cili dyshohet se është një nga ekzekutorët i shpallur në kërkim ndërkombëtar. 41 vjeçari nga Vlora mbante edhe dy emra të tjerë, Mano dhe Seriani, por njihej edhe me pseudonimin Pole Qori. Nga hetimet dyshohet se eliminimi i Bejtjas është bërë me porosi, ndërsa ekzekutorët kanë qenë vrasës me pagesë. Mësohet gjithashtu se policia e Vlorës ka bërë kontrole në disa vende, përfshirë edhe banesën e Flodian Plakut. Po ashtu, policia thotë se kanë ushtruar kontroll në ambientet e një agjencie udhëtimesh në qytetin e Lezhës, ku janë administruar pajisje elektronike dhe dokumente me vlerë për hetimin, por i kërkuari nuk është gjendur ende. Dyshimet janë se ky person ndodhet jashtë territorit të Shqipërisë, por nuk ndodhet në Dubai. Flodian Plaku dyshohet se është pjesë e grupeve kriminale të Vlorës. Në total kanë qenë 3 persona që kanë marrë pjesë në ekzekutimin brenda në serën e shtëpisë private të Gentian Bejtjas, por deri në këtë fazë vetëm njëri është arritur të identifikohet. Ndërsa më datë 19 mars janë arrestuar dhe po mbahen në burg Ilir Besharaj, alias Brahimi, alias Mançellari dhe Edison Haxhiu, të dy të dyshuar si personat që kanë transportuar me mjetin golf autorët e krimit të rënd në 15 mars në Larushk të Fushkrujës. Për Ilir Veçarajn, prokuroria ka shtuar edhe akuzën e vrasjes me paramendim. Ngjarja e rënd ku mbeti i vrar Gentian Bejtja ndodhi më 15 mars të këtij viti, brenda rrethimit të oborit të banesës së tij në fshatin Larushk të Fushkrujës. Një sasi lëndë eksplozive e dyshuar tritol ka shpërthyer sot në orët e para të mëngjesit në afërsitë të urgjencës së Spitalit Rajonal të Shkodrës. Sipas policisë, lënda plasës është vendosur në derën e një agjencie funerale, ndërsa raportohet vetëm për dëme materiale. Paraprakisht dyshohet se shkak për vendosjen e lëndës plasëse në derën e agjencisë funerale mund të jetë konkurenca, ndërsa grupi hetimor po eton edhe në pista të tjera. Forcat e policisë ndodhen në vend ngjarje dhe po punojnë për identifikimin e autorëve dhe zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje. Një 38 vjeçari identifikuar si Olsi Bibollari është arrestuar në Tiranë për vjedhjen e një shume prej 15.000 euro në banesën e një miku të tij në zonën e komunës Parisit me profesion doktor. Policia ka njoftuar se ngjarja ka ndodhur në 25 gusht, ndërsa në cilësinë e provës materiale u sekuestruan shuma parash të dyshuara të vjedhura, një automjet dhe veshje të cilat autori ka përdorur gjatë kryerjes së vjedhjes. Banesa në të cilën 38 vjeçari ka vjedhur shumën e eurove mësohet se është e mjekut Eqer Emasani, i cili është edhe shefi i urgjencës së sëmundjeve të brendshme në QSU. 38 vjeçari dhe mjeku kanë pasur lidhje miqësore ku përpara një jave doktori i ka dhënë 50.000 euro borxh autorit të vjedhjes, një procedurë që e kanë mbyllur me dokumentacion në noteri.
Por pasi janë takuar, doktori ka arruar Chelsea në apartamentit në makinën e bibollarit, të cilën ky fundit e ka marrë dhe ka shkuar në shtëpinë e mjekut, e ka hapur dhe ka marrë 15.000 euro. Denoncimin e ka bërë vetë doktori në polici dhe pasi kanë hapur kamerat dhe provat të tjera, është identifikuar se autori i vjedhjes është Olsi Bibollari. Pacientët të cilët vuajnë nga kanceri dhe që trajtohen onkologjik nuk marrin dy medikamente të quajtura irinotekanin dhe karboplatinin. Kjo ka bërë që ata të mos bëjnë kimioterapitë parashikuara nga mjekët duke rrezikuar regres në shëndetin e tyre. Pacientët deklarojnë po ashtu se akseleratori linear 2 është jashtë funksionit, duke bërë që të sëmurët të mos marrin rreze. Përgjegjës për këtë situatë, familjarët e pacientëve bëjnë shtetin dhe Ministrinë e Shëndetësisë. Vazhdon mungesa e medikamenteve kimio për të sëmurët onkologjik. Aktualisht që flasim mungojnë dy medikamente mjaftë të rëndësishme, si që janë irinotekani, me cilën kurohen persona cilët vuajnë nga kanceri i zorës së trashë, e po ashtu dhe karboplatin, medikament i cili shërben për kurimin e kancerit të vezoreve. Askush nuk jep asnjë lloj përgjigje se çfarë ndodh me pacientët të cilët vuajnë nga kanceri dhe do duhet të mjekohen. E vetmja përgjigje që marrin nga mjekët është nuk ka ilaçe. Niko Sinani shoqëron nënën e tij në onkologjik, e cila vuan nga kanceri. Edhe sot ai tregon se medikamenti që i nevojitet asaj nuk e ka marrë. Janë kthyer disa herë në shtëpi pa e marrë trajtimin, për shkak se mjekët ju kanë thënë se në spital ky ilaç mungon. Nga 7 seanca që ka për të bërë kimioterapisë, ka bërë vetëm 3. Edhe nga këto 3, edhe këto 3 ka bërë vetëm gjysmë, sepse kemi ardhur shpesh herë dhe mungon ilaçi, mungon ky ilaç i irinotekan. Pas mungesave të përsëritura të ilaçit, Sinani i ka shkruar zyrës së bashkëqeverisjes. Përgjigjen që ka marrë, ai e lexon për News 24. Lidhur me shqetësimin tuaj pas verifikimit të kryer pranë Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, rezulton që për barin irinotekan, Drejtoria e Shëndetërimit Farmaceutik ka marrë furnizimin në vijim. Të përgatitet terapia e përkushtuar më njëherë dhe pa vonesë. Lutem të paraqiteni parë shërbimit të QSU në Tiranë, me konsiderat zyra e bashkëqeverisjes. Po, dhe çfarë ndodhi sot që teksa ju keni ardhur? Tani ne erdhëm këtu, edhe këtu na thon doktoresha thotë se s'ka ilaç, s'është ilaçi. Dhe na thanë që të shkojmë te drejtoria, ta ankojmë te drejtoria. Shkojmë te drejtoria, atje kemi pritur 4 orë, sepse aty nuk na jepnin informacion. Edhe më në fund doli ajo, ishte kjo drejtoresha e informatikës. Ajo na sqaroi që thonë vjen ilaçi. Tani të shohim thonë, na do vi apo jo? Niko Sinani është i traumatizuar nga situata e krijuar dhe deklaron se qeveria shqiptare, Ministria e Shëndetësisë janë përgjegjës për këtë situatë. Si s'kan pik humanizmi. A njerëz ata kanë nëna në shtëpi këta më vonë. A kanë motra, a kanë plaka, a kanë gjyshe në shtëpi, a kanë burra, motra, vëllezër, çka kanë këta në shtëpi më vonë. Bëjnë pazare me jetë njerëzish. Kë shikoni përgjegjës për këtë situatë? Përgjegjës unë, ti, tjetri, gjithë jemi përgjegjës. Kryeministri, edhe kryeministri duhet i vëri gishtin kokës, flasë tamam. Çfarë do bëni këtë situatë? Po çfarë do bëjmë tani? Ne na ngelet vetëm bon vetë drejtësi. Ja ti ta kesh nonën tënde në shtëpi, ç'do bësh? Edhe një tjetër zonjë, e cila kishte ardhur për të bërë një kontroll për kancerin e lëkurës, thotë se ka një vit që pret të kryej një vizitë, por aparatura është jashtë funksioni. Unë kam shqetësim se kam një kontroll me aparaturë për lëkurën. Kam bërë dy herë planifikime, aparatura ka qenë e prishur që nga gushti vjet. Që nga gushti vjet? Po, edhe deri sot. Sot u interesova prap, është e prishur. Çfarë aparaturë dini? Dermatoskop e di unë sa ka emrin. Shërben për kancerin e lëkurës, ta zbuloj. Probleme nuk ka vetëm për personat të smur me kancer të cilët do duhet të bëjnë kimio të tyre, por edhe ata të cilët do duhet bëjnë reze. Pasi prej disa ditësh, akselerator linear 2-shi është jashtë funksionit. Jashtë kamerës, mjekët thonë se mungesa e medikamenteve kimio, sikundër edhe mosmarrja e rrezeve në kohën e dur, bën që pacientët të humbasin terapitë që duhet të bëjnë në onkologjik, duke shtuar rrezikun për shëndetin dhe jetën e tyre. Gjatë 24 orëve të fundit në vend janë raportuar 29 vatra zjarri, nga cilat 19 janë shuar dhe 10 janë ende aktive. Ministria e Mbrojtjes bën të ditur se deri më tani është bërë mundur izolimi i plotë i zjarreve në bashkitë të Durrës, Kavaj, Tiranë, Kruj, Rogozhin, Vlorë, Delvin, Kolcyr, Lezhë, Dibër, Tropoj, Has dhe Malsi e Madhe, ndërsa aktualisht po punohet në qarkun e Kuksit në fshatin Suroj. Zjarri vazhdon aktiv prej ditësh në një sipërfaqe pyjore. Rrezik për banesa nuk ka ende. Në qarkun
parkun e Shkodrës, në qafë Bishkës, ka rënë zjarr në një sipërfaqe me shkurë dhe vatra e zjarrit është izoluar. Në fshatrin Shakot të Postribës, ka rënë zjarr në një sipërfaqe me listë dhe masiv shkëmbor dhe po ashtu është izoluar. Në fshatin Mnele Vogël e Vautudejës, ka rënë zjarr në një sipërfaqe me shkurë, por është e nën kontroll. Në fshatin Hajmel, ka rënë gjithashtu zjarr në një sipërfaqe me shkurë, por situata është në monitorim. Edhe në fshatin Flet të Fushanësit ka rënë zjarr në një sipërfaqe me shkurë dhe është në monitorim. Në qarkun e Lezhës, në Shëngjin, zjarri vazhdon të jetë aktiv me intensitet më të ulët në një sipërfaqe me shkurë. Rrezik për banesa nuk ka. Në fshatin Mal Milot vazhdon të jetë aktive me intensitet të ulët vatra e zjarrit në një sipërfaqe me pyll dëllinje, shqop dhe lis. Në qarkun e Vlorës, në malin Trialonj, si për fshatit Qesarat, ka rënë zjarë një sipërfaqe me shkurë dhe fera. Rrezik për banesa nuk ka. Në fshatin Kopa Qes, njësi administrative e Vergo, bashkia Delvin, ka rënë zjarë një sipërfaqe me shkurë. Forcat operacionale po punojnë për shuarin e zjarët. Ndërëm të një temën e informacioneve, pas mocionit të dorëzuar nga deputetet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike për heqjen e mandatit, të deputetit socialist Vullnet Sinaj, kryetarja e kuvendit Elisa Spiropali, ka thirrur mbledhjen e këshillit për rregulloren dhe mandatet dhe imunitetin të mërkurën në datën 4 shtatorë ora 11 për shqyrtimin e mocionit të 1/10 të deputetve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për konstatimin e pavlefshmërisë të mbarimit të mandatit të deputetit Sinaj dhe dërgimin e mocionit në gjykatën kushtetuese për konstatimin e papajtueshmërisë si dhe mbarimit të mandatit. Sipas PD-s, në materialet që ju janë shpërndarë deputetëve, bie në sy edhe përgjigje zyrtare e Ministrisë Financave dhe Qendrës Kombëtare të Biznesit që konfirmojnë pagesat nga buxheti i shtetit për kompanitë në pronësi të deputetit Sinaj. Sipas deputetëve të opozitës, rezulton se deputeti socialist i Vlorës Vullnet Sinaj ka përfituar nëpërmjet 9 kompanive të tij të ardhura nga buxheti i shtetit në shumën totale 3.6 milion lek, në kundërshtim me ndalimin e parashikuar në nenin 70.3 të Kushtetutës së Shqipërisë. Dasha Mirshej ka kundërshtuar në gjykatën kushtetuese ndryshimet e bëra në kodin zgjedhor që mbyllin 1/3 e listës për deputet. Nëpërmjet avokatit të tij, kreu i LZK-s kërkon hapje të plotë të listave. Lëvizja për zhvillim kombëtar e drejtuar nga Dasha Mirshehi ka kërkuar nga gjykata kushtetuese shfuqizimin e ndryshimeve të miratuara me konsensus nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në kodin zgjedhor që mbyllin 1/3 e listës së kandidatëve për deputet. Nëpërmjet avokatit të tij, Rezart Kthupi, kreu i LZK-s kërkon hapje 100% të listës. I kemi dëtuar kërkesë gjykatës që gjykata të shfuqizojë atë pjesë e cila mbyll përfundimisht listat në versionin më të keq të mundshëm krahasim atë të vitit 2021. Dhe nga anë tjetër kemi kërkuar gjykatës dhe që të shqyrtojë çështën procedurale për mënyrën se si është miratuar ky ligj. Gjatë kësaj kohe, shumë forca të tjera politike kanë kundështuar këtë ndryshim në kodin zgjedhor dhe avokati Kthupi paralajmëroi të tjera padinë kushtetuese nga parti apo grupe të tjera interesi. Të gjitha ata faktorë që gjatë vitit fundit kanë deklaruar që do të janë për listat e hapura, që janë për një përfaqësues apo deputet zgjedhur nga dhe të përzgjedhur nga qytetarët, do t'i drejtohen kësaj gjykate me kërkesë padinë. Me 106 vota pro, 2 kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi miratoi në seancën e fundit të kësaj legjislature me 26 korrik ndryshimet e dakordsuara mes palëve për kodin e ri zgjedhor, për të hapur 2/3 e listës së kandidatëve për deputet dhe për të mbajtur të mbyllur 1/3 e listës. Në 1 shtator, Kabineti i Qeverisës i Kryeministrit Rama do të mblidhet në darkë për të shqyrtuar punën e deritanishme, si dhe për të vendosur objektivat për muajt në vazhdim. Me pjesëmarrjen e ministrave, drejtuesve të organeve të varësisë, por edhe të kryebashkiangëve, takimi në darkë do të shërbejë për analizën e progresit dhe përgatitjet për sesionin e ri parlamentar, i cili do të jetë një mundësi për të reflektuar mbi arritjet dhe sfidat e kaluara, por edhe për të diskutuar strategjitë për vitin zgjedhor që po afron.
E diela e 1 shtatori do ta gjej kabinetin qeverisës të mbledhur në një takim në Dajt. Rama ka zgjedhur për mbledhje pas pushimeve Dajtin një pikë larg Tiranës dhe kjo nuk është hera e parë. Edhe në 2013-ën apo 2021-shin, qeveria e kryeministit Rama i zhvilloi mbledhjet në Dajt. Takimi do t'i bashkohen edhe drejtues të organeve të varësisë, përfshi kryesinë e grupit parlamentar socialist. Nisur nga përvojat me këtë lloj mbledhjesh, edhe në ato të 1 shtatorit që zhvillohet para nisjes së sesionit të ri parlamentar, mund të marrin pjesë gjithashtu kryebashkiakët e vendit të cilët qeveria i ka angazhuar në procesin e identifikimit të objekteve ende të palegalizuara. Ky takim synon analizimin e asaj çfarë qeveria ka prodhuar deri më tani, objektivat për muajt në vazhdim, duke pasur parasysh se shumica socialiste po shkon drejt vitit zgjedhor dhe i ka vendosur vetes objektivin e fitores të një mandati të 4 qeverisës. Po ashtu do të analizohet nëse janë realizuar ose jo objektivat e vendosura në mbledhjen e fundit të këtij lloji formati në Durrës. Ndërkaq, më 8 shtator në Durrës pritet të mblidhet asambleja e re, e cila do të zgjedhë edhe sekretariatin e ri drejtues të PS-s, një organizim i rëndësishëm i kësaj force politike. Pritet me interes nëse kryesocialisti Rama do ta përdorë mbledhjen e kësaj asambleje për ndryshime të disa drejtuesve politik aktual në 12 qarqet e vendit në funksion të zgjedhjeve të përgjithshme 2025. Opozita ka zhvilluar këtë ditë të protestën e radhës për para bashkisë të Tiranës, duke hedhur akuza në drejtim të drejtuesve në lidhje me dosjen 5D. Sekaq Klevis Balliu akuzoi ministren e infrastrukturës Brinde Balluku se fajson qytetarët për eksportin e mbetjeve nga porti i Durrësit. Në protestën e 23 të opozitës para bashkisë të Tiranës, koordinatori rajonal i Partisë Demokratike Klevis Balliu akuzoi ministren e infrastrukturës Belinda Balluku se fajson qytetarët për eksportin e mbetjeve nga porti i Durrësit. Doli Balluku tha, e kanë fajn mediat, e kanë fajn njerëzit, këta s'kanë fajn. E vërteta është që çdo gjë e keqe në këtë vend ka emër, dhe ai emër është pushteti i rilindjes. Për gjithë ata të cilët kërkojnë të bëjnë presion ndaj qytetarëve, ofendojnë dhe sulmojnë qytetarët që protestojnë, është jo vetëm në turpin e tyre, por e kanë të garantuar që do të dështojnë në sulmet e tyre ndaj opozitës, sepse ky vend nuk ka më asnjë rrugë tjetër përveç ndryshimit. Sa kaq, antari i kryesisë së Partisë Demokratike Belind Kulliti hodhi akuzat e tjera në drejtim të drejtorëve të Bashkisë së Tiranës për dosjen 5D, duke kërkuar shpjegime nga SPAK se pse nuk zbaton vendimin e apelit të posaçëm. Si ka mundësi që Elton Kacidhja është endje i lirë? Si ka mundësi që drejtori i UKT-s, që është kthyer në bankomatin personal të Rion Veliajt, ka marrë gjithë tagrat e Taulian Tushës? A e ke lexuar, prokuror Brau, vendimin e gjykatës apelit posaçëm? Shkruhet e zezë mbi të bardhë se pasi iku Redi Molla si autoritet kontraktor në firmosjen e një pjesë të tenderave që ka marrë 5D-ja, personi kryesor që ka firmosur tenderat për 5D-n quhet Elton Kacidhja. Këllirë tha se protestat do të vazhdojnë sërish, duke akuzuar kryebashkiakun se ka kthyer organin e akuzës në seksion të ndërmarrjes së ujësjellës kanalizimeve. Erjon Veliaj, personi që ka shëmbur deri tani reformën drejtësi, këtë investim kaq të madh edhe të partnerëve tanë ndërkombëtar, që ky njeri jo e ka bërë pis, por e ka shëmbur për tokë, që e ka kthyer në një seksion të ndërmarrjes së tij të ujësjellës kanalizimeve. Në bëmë një shkuputje publicitare tani, këthemi pas pak. Rikthehemi në studio duke i konsideruar pa përgjegjshmëri deklaratat e ministres të infrastrukturës Belinda Balluku në lidhje me transportin e mbetjeve toksike nga porti i Durrësit. Partia Demokratike thekson se porti është i detyruar të zbatojë me rreptësi ligjet kombëtare dhe ndërkombëtare të transportit detar të mallrave. PD-ja në një deklaratë për media është ndalur te komentet e zëvendës kryeministres Belinda Balluku në lidhje me mbetje toksike. PD-ja tha se deklaratat e Ballukut ishin të rreme me qëllim mbrojtjen e ish drejtorit të portit të Durrësit, Piro Vëngu, aktualisht ministër i mbrojtjes. Është në detyrimin ligjor, kombëtar dhe ndërkombëtar të autoritetit portual të Durrësit, pra të ish drejtorit Piro Vëngu, tashmë ministri i mbrojtjes, dhe ministres së linjës Belinda Balluku,
inspektimi dhe ndalimi ose lejimi i çdo ngarkese me mbetje toksike që del, hyn apo kalon nga porti Durrësit në kundërshtim me ligjet e vendit dhe ato ndërkombëtare. Antari kryesisë së PD-s, Grigel Smuçollari, u shpreh se është koha që SPAK të hetojë çështjen e mbetjeve toksike, ndërsa theksoi se balluku duhet të dorëhiqet si kusht për hetim transparent. Është koha që SPAK të hetojë një tjetër afer toksike, dhe këtë radhë literalisht një të tillë, të ballukut, të Kumbaros, Ramës dhe të obortarëve të tij. Në përfundim, dënojmë me forcën më të madhe përpjekjen e zëvendës kryeministres për të fshehur përgjegjësinë e saj penale në trafikun ilegal të lëndëve helmuese dhe kërkojmë dorëheqjen e menjëhershme të ballukut, Kumbaros, Vengut dhe Gazhelit si kusht për një hetim transparent. Në qendrën spitalore universitare Nën Tereza është inauguruar nga kryeministri Edi Rama Spitali Riditor. Ai do të shërbejë 65.000 pacientëve që janë të sëmurë kronik. Një strukturë e re spitalore me një hapësirë prej 3500 metrash do të shërbejë 65.000 pacientëve me sëmundje kronike. Ky është spitali i parë ditor në Shqipëri, i cili u inaugurua nga kryeministri Edi Rama dhe ministrja e Shëndetësisë Albana Kociu. Spitali do të ofrojë shërbime ambulatore duke optimizuar fluksin e shërbimeve dhe lëvizjet e pacientëve, të cilët kanë nevojë për trajtim të specializuar që nuk zgjat më shumë se 24 orë. Kreu i qeverisë i bëri thirrje qytetarëve të mos hezitojnë të drejtohen spitaleve publike. Unë flas edhe si pacient i spitalit që provoj vetë, bile mund vi prapë për një tjetër ndërhyrje. Kam një hernjë inguinale, i kam mësuar herë. Se kësaj diskales nuk kërkoj mjek se punoj me forcët e mia. Kësaj inguinales me sa duke nuk i bëjtë dërman me forcët e mia, kështu që do vipa me shumë nga insido. Unë i them gjithë dhe atyre që ndodhë që më shuj mesajë ose. I them shkoni në spitalin publik. Kryeministri paralajmëroi se së shpejti edhe ai do të kryejë një ndërhyrje në atë spital, ndërsa një vit më parë, po në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, ai u nënshtrua ndërhyrjes së heqjes së apandesitit. Në përfundim të konferencës tre ditore të ambasadorëve, kryediplomati Iglias Sani tha se nisma religjore për shërbimin e jashtëm ka disa risi. Ndërsa mbron nismën religjore për shërbimin e jashtëm që aktualisht ka dalë për konsultim publik, Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Iglias Sani tregoi edhe risi që do të ketë ky ligj. Ligji për shërbimin e jashtëm po krijon një dinamik të re, cilën ne kemi nevojë që të shohim përfaqësimin e vendit tonë në arenën ndërkombëtare. Dhe për herë të parë vendoset një limit në kohën e shërbimit. Ligji i vjetër, ai që është në fuqi, flet ka një terminologji që thot mandati është zakonisht 3 vjet dhe fjala zakonisht e ka bërë numrin 3 një numër amorf. Tani vendoset 4 dhe është 4 vjet. E rëndësishme e ligjit është që ne duam të ofrojmë sa më shumë shërbime për qytetarët. Kemi punuar që të rrisim hartën e angazhimit me ambasada përfaqësi dhe konsulatat përgjithshme në vende të tjera. Në ligjin e ri për shërbimin e jashtëm, përcaktohet qartë në ndryshim nga ligjet paraardhëse që jo vetëm bashkëpunëtorët e ish-sigurimit të shtetit do të jenë përjashtuar nga shërbimi i jashtëm, por dhe punëtorët e ish-sigurimit të shtetit. Dhe për këtë mendoj që ne jemi një nga institucionet inovatore në këtë rast. Hasani tha se Shqipëria do të hapë ambasada në 3 shtete ku më parë nuk ka pasur përfaqësi diplomatike. Zhvillimet e mirëhershme janë hapjet e ambasadave në Indi, Indonezi dhe Kenya. Por dhe vazhdimi punës për të krijuar një hartë më të mirë edhe në vitin vazhdim dhe jemi në gjithë të procesin e identifikimit të vendeve ku duhet jemi pranishëm. Një dalje për media pas mbarimit të konferencës tre ditore të ambasadorëve, kryediplomati theksoi se politika e jashtme e Shqipërisë ka si prioritet Kosovën, ndërsa shtoi se Prishtina duhet të diskutojë me partnerët ndërkombëtar nisma të tilla si hapja e urës së Ibrit.
Posta e Kosovës ka për sot degën e saj të parë në Mitrovicën e Veriu. Zyrtarët e lartë të qeverisë Kosovës kanë marrë pjesë në hapjen e kësaj dege. Hapja e kësaj dege vjen pas mbylljes së 9 degëve të postës së Serbisë në veri të Kosovës, pas informacionit se ato degë kanë vepruar në mënyrë të jashtëligjshme në territorin e Kosovës. Posta e Kosovës hapi të njëjtën degën e saj të parë në Mitrovicën e Veriut. Zyrtarët e lartë të qeverisë së Kosovës, ministri i ekonomisë Artan Rizvanoli dhe ai i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi morën pjesë në hapjen e kësaj dege. Disa aktivistë dhe përfaqësues të Partisë Politike Demokracia Serbe protestuan kundër hapjes së kësaj dege. Ministri Rizvanoli deklaroi se Posta e Kosovës synon të ofrojë shërbime postare për të gjithë në të gjitha anët e Kosovës dhe se pika e hapur është nënta që hapet në veri të vendit. Hapja e kësaj dege vjen pas mbylljes së 9 degëve të postës së Serbisë në veri të Kosovës, pas informacionit të siguruar nga autoriteti rregullator për komunikime elektronike se ato degë kanë vepruar në mënyrë të jashtëligjshme në territorin e Kosovës. Mbyllja e këtyre degëve të postës së Serbisë është dënuar nga SBA dhe BE dhe është konsideruar hapi një anshëm nga autoritetet e Kosovës. Më shumë se 300 zjarfikës kroat po luftojnë me një zjarr në afërsitë të destinacionit të njohur turistik në Split, ka thënë shërbimi zjarfikës i vendit të njëjtën. Qyteti i dytë më i madh i Kroacisë, Spliti, po lufton me një zjarr që ka filluar në malet e Tiranës që nga e hëna dhe që ka djegur rreth 700 hektar. Shoqata kroate e zjarfikësve tha se zjarri ka filluar pas një goditje rufeje të dielën dhe se ishte nën kontroll, por është ndezur përsëri të mërkurën natën pasi erat janë ngritur. Aeroplan zjarfikës të Canada Air dhe 10 automjete aty pranë janë përdorur për të shuar flakët. Ballkani Perëndimori është nënshtruar temperaturave mbi mesatare në kushte të thata të motit gjatë muajit kaluar dhe gushtit, duke krijuar kështu kushte ideale për zjarret, kanë theksuar shkencëtarët. Autoritetet franceze ngritën akuza paraprake ndaj drejtuesit të aplikacionit Telegram rusit Pavel Durov. Ai akuzohet se kishte lejuar zhvillimin e aktivitetit të dyshuar kriminal në aplikacion dhe është ndaluar të largohet nga Franca. Gjykatësit e urdhëruan Durov të paguajë 5 milion euro për lirimin me kusht dhe të paraqitej përpara autoriteteve 2 herë në javë. Autoritetet franceze ngritën të mërkurën akuza paraprake ndaj drejtuesit të aplikacionit për shpërndarjen e mesazheve Telegram, Pavel Durov, duke thënë se kishte lejuar zhvillimin në aktivitetit të dyshuar kriminal në aplikacion dhe e ndaluan atë të largohet nga Franca në pritje të hetimeve të mëtejshme. Durov u arestua të shtunën në aeroportin e Parisit në kuadër të një hetimi të nisur muajin e kaluar mbi dyshimet për 12 vepra penale. Ai u mbajt për 4 ditë në paraburgim për të marrë në pyetje mbi dyshimet se platforma e tij ishte përdorur për aktivitete të jashtëligjshme. Ai u la lirë të mërkurën, por në mbrëmje gjykatësit e urdhëruan të paguajë 5 milion euro për lirim me kusht dhe të paraqitej para autoriteteve 2 herë në javë. Me së tjerash, Durov, i lindur në Rusi që ka dhe shtetësi franceze, akuzohet se platforma e tij përdoret për materiale abuzimi seksual të fëmijëve dhe trafik droge, dhe se Telegram refuzoi të jepte informacion ose të vinte në dispozicion të hetuesve dokumenta, si që parashikon ligji. Arestimi i tij nxiti reagim në Rusi. Disa zyrtarë qeveritare cilësuan arestimin e tij si të motivuar politikisht dhe një provë se Perëndimi vepron me standarde të dyfishta në raport me lirinë e fjalës. Ky reagim ka nxitur pikpyetje nga kritikët e Kremlinit, pasi në vitin 2018 vetë autoritetet ruse u përpoqën ta bllokonin Telegramin, por dështuan, duke u tërhequr në vitin 2020. Macron tha të hënën se arrestimi i Durov nuk ishte një akt politik, por pjesë e një hetimi të pavarur. Holanda i ka dhënë leje Ukrainës të përdorë avionët luftarak F-16 në territorin rus, të cilët i ka dhuruar kohë më parë. Lajmi është bërë i ditur nga komandanti i forcave të armatosura të Holandës. Sono Eklishem, ne nuk kemi vendosur kufizime në përdorimin dhe në gamën e F-16-eve, nëse zbatojnë ligjet e luftës, ka theksuar ky i fundit për transmetuesin publik NOS. Duke folur nga Shtetet e Bashkuara, gjenerali tha se kolegët amerikan janë pajtuar pjesërisht me qëndrimin e tij. Holanda i ka dhuruar Ukrainës 24 avion luftarak F-16
Këto avion të ndërtuar nga Lockheed Martin kanë qenë dëshirë e hershme Ukrainës për shkak të forcës së tyre shkatruese. Këto avion mund të bartë bomba, preda dhe raketa. Pilotët ukrainas janë trajnuar se si të përdorin F-16 nga partnerët perëndimor për muaj të tërë. Zyrtarët ukrainas si shohin avionët F-16 si një përditësim jetik për forcën e tyre ajrore. Ushtria izraelite ka bërë të ditur vrasjen e 5 militantëve në një operacion të shkallës së gjerë në Bregun Perëndimor, përfshirë një komandant të njohur lokal. Ushtria tha se Abu Shuja, komandant në grupin militant Xhihadi Islamik, ishte vrarë në kampin e refugjatëve Nur Shams. Ai ka qenë i lidhur me sulme të shumta ndaj izraelitëve dhe ka qenë duke planifikuar sulme të tjera. Ushtria izraelite bëri të ditur vrasjen e 5 militantëve të tjerë në një operacion të shkallës së gjerë në Bregun e Pushtuar Perëndimor, përfshirë një komandant të njohur lokal. Palestinezët nuk e kanë konfirmuar vdekjen e Muhammed Jaberit, i njohur edhe si Abu Shuja, komandant në grupin militant Xhihadi Islamik në kampin e refugjatëve Nur Shams. Ushtria izraelite tha se ai është vrarë bashkë me 4 militantë të tjerë gjatë shkëmbimit të zjarrit me forcat izraelite në orët e para të sajtës dhe që të 5 kanë qenë të fshehur në xhami. Ushtria izraelite deklaroi se Abu Shuja ka qenë lidhur me sulme të shumta ndaj izraelitëve dhe që ka qenë duke planifikuar sulme të tjera. Ushtria po ashtu ka thënë se një tjetër militant është arrestuar gjatë një operacioni në qytetin Tul Karem të Bregut Perëndimor dhe që një pjesëtar i policisë kufitare izraelite është plagosur lehtë. Izraeli ka nisur të mërkurë një operacion ushtarak të shkallës së gjerë në Bregun Perëndimor. Kampi veror i Spaçit prej vitesh bashkon të rinj nga Europa në një përvojë mbi historinë përmes trafimeve të ish të dënuarve. Artist dhe historian gjerman janë pjesë e tij, ndërsa muzerealizmi i burgut famkeq ende ngjall debat. Ka nisur këtë fund gusht kampi veror i Spaçit, një nismë që prej 6 vitesh bashkon të rinj nga vendet e Europës, një kamp 5 ditor ku mësohet historia e Shqipërisë në diktaturë dhe jeta në kampin burg të Spaçit. Dy ish të dënuar janë me ta për të dhënë dëshmi të dorës së parë, ndërsa organizatorët shqiptare gjerman shpjegojnë rëndësinë. Ideja është që të e para që ta popularizojmë Spaçin si një sit jo vetëm muzeal, por edhe si një vend ku kanë ndodhur shumë vujtje dhe shumë, po them, edhe raste të rënda. E dyta është që të bashkëndajmë, të diskutojmë me 33 nga vendet ndryshme dhe të kuptojmë se cili ka qenë përsekutimi në vendet nga ata vinë. Është viti i 6 dhe çdo vit e më shumë kuptojmë se sa i rëndësishëm është, sidomos nëse shohim se sa përplasje ka në botë dhe nëse shohim lëvizjet ekstremiste e populiste edhe në Evropë, që duan të rishkruajnë historinë. Mes të rinjve të sivjetshëm, një artist dhe një historian gjerman njihen me Shqipërinë dhe mënyrën se si diktatura ndikoi në mënyrë të paksyeshme Shqipërinë dhe shqiptarët. Po punoj me një rrjet kulturor për të çelur një ekspozitë. Më sugjeruan të vinë në Shqipëri në këtë kamp veror në Spaç për të parë se si përballemi me pyetjet mbi të shkuarën, në mënyrë që këto çështje të pasqyrohen në projektin tim artistik. Unë jam historian dhe mi intereson historia e vendeve të ndryshme. Kisha dëshirë të mësoja më shumë mbi historinë e Shqipërisë dhe atë të Spaçit. Mendoj që kjo vizitë do të më ndikojë në të ardhmen time në punë. Përballja e Shqipërisë me të shkuarën ka qenë e zvarritur dhe e pasinqert. Vendet e kujtesës pothuajse janë shkatërruar, ndërsa ato që u ngritën rishtazi më shumë tregojnë historinë e udhëheqjes se sa ato të shtypjes. Së fundmi po diskutohet muzealizimi i Spaçit me propozimin që muzeu të ndërtohet jo te kampi, por poshtë në Reps, 7 kilometra larg, për çka opinioni publik është i ndarë. I vetmi propozim nuk është të ndërtohet një muzeum në Reps, pra nuk bëhet fjalë që të ndërtohet në qytet, apo ku dion mirë dit, apo dikun tjetër, bëhet fjalë që ndërtohet në Reps. Dhe ata kanë një lloj shpjegimi ose justifikimit. Pse? Sepse ata nuk dojnë prekun sitin, pra nuk dojnë prekun burgun e Spaçit me gjithë rrethinat, pra për mos me dëmtu sitin, ata mendojnë që ta bëjnë muzeumin bashkë me gjitha aksesorët e pjesën tjetër poshtë, por Spaçi do të jetë përsëri muzeum. Unë nuk jam kurrësi dakord që mo bën muzeumi larg burgut. Për arsye se i humë interesimi ati që vjen, vjen e shef muzeun dhe nuk vjen me po burgun.
Tre dekada pluralizëm nuk arritën as të zbardhin të shkuarën, as të gjeneshtrat të të zhdukurve në diktatur, as të bëjnë drejtësi në një vënd ku nismat nuk kanë munguar, por kanë qënë nuk ufit e sforcimit. Koko Fest qeli edicionin e ti të 11 me një nga veprat më të bukurat të dramaturgjisë botërore të Maxim Gorki, Dvasha Zheleznova. Vepra sjell mesazhe të forta, por edhe shumë humor nga aktor të njohur të trupës së teatrit të Korçës dhe jo vetëm. Një nga veprat më të bukurat të dramaturgjisë botërore Maxim Gorki, Dvasha Zheleznova, me regji të Enke Fezdollarit, interpretuar nga trupa e teatrit Anton Zako Çajupi në Korçë, ka çelur festivalin ndërkombëtar të komedisë Koko Fest. Kjo vepër ka në qendër një nën, të cilës i duhet të kujdeset për biznesin dhe fëmijët e saj, të cilët nuk e duan punën, por kërkojnë vetëm të marrin pasurinë. Vepra sjell mesazhe të forta, por edhe shumë humor nga aktorë të njohur të trupës së teatrit të Korçës dhe jo vetëm. Do të jenë 8 net plot, të cilat do të sjellin komedi, komedi shumë argëtuese, por edhe komedi zeza, edhe komedi siç ishte ajo e sotmja, që kishte shumë dramacitet, por kishte edhe nota komike. Emocioni ishte shumë i madh sepse edhe salla ishte plot. Dhe në diënin ton është janë shitur të gjitha sallat e të 8 netëve. Kemi shumë kërkesa të tjera. Unë me keqardhje kësaj here për herë të parë ndoshta nuk them që ju lutem me janin Koko Fest, por më vjen keq për gjithë ju që s'do mundeni dot. Por shfaqja do të kthehen herë pas here dhe ju do keni mundësi që t'i shihni të gjitha, siç janë 10 ditë martesë apo karnavalet e Korçës që do të rikthehen, do të jenë në programin ton të teatrit. Artistët pjesë e kësaj komedie janë shprehur entuziast jo vetëm për suksesin e natës së parë të këtij edicioni, por edhe për faktin që rolet e tyre janë pëlqyer e duar trokitur nga publiku. Kisha një rol shumë të bukur, një rol që jepte një mesazh shumë të fortë, dashurinë për jetën, frika jetës, frika që në jetë duhet kemi njeriu nga njeriu. Është një dhimbje shumë e madhe, që e vetmja frikë në jetë është të kemi frikë nga njerëzit tanë, nga njeriu. Një eksperiencë shumë e bukur, shumë e këndshme dhe për hir të vërtetës edhe e rehatshme, sepse jam në sinçmiteme, çuditërisht, jam në sinçmiteme për dy arsye, se teatri i Korçës është shumë i barabart në ndjesi me teatrin Migjeni dhe unë kisha nevojë një shkputje nga teatri Migjeni dhe këtë mikpritje e bani Korça. Për 11 vite, tashmë festivali Koko Fest bën pjesë të tij trupat e teatrove nga Shqipëria, Kosova apo Greqia. Gjatë 8 netëve të festivalit do të ngjiten në skenë trupa dhe shfaqje të komedisë mbarshqiptare. Mirë, bëjmë një tjetër shkëputje publicitare tani, kthehemi pas pak me të ftuarin e ditës në rubrikën Opinion.